Detajet e këtyre takimeve në një lidhje direkte e kemi kolegun ton Augustin Paljokaj. Përshëndetje Augustin. Përshëndetje, shpresoj se më dëgjoni dhe më shihni. Po, shumë mirë. Atëherë, cilat janë zhvillimet e fundit që vijnë nga këto takime në Bruxelles? Po në fakt, sapo ka përfunduar edhe takimi tre palësh, kësaj rrodhe a ndodhi. Gjithçka kishte filluar në mëngjes me një takim bilateral të dërguarit të BE-s për dialog Miroslav Lajçak me delegacionin e Serbisë, që zgjati rreth 2 orë. Më pas ai pati edhe takim me delegacionin e Kosovës të kryesuar nga zëvendës kryeministri par Bestik Bislimi, dhe diku rreth orës 15 kishte nisur takimi tre palësh, pra takimi dy delegacioneve me ndërmjetësimin e lehtësuesit të Bashkimit Evropian. Pra vet fakti se kësaj rave ka ndodhur takimi tre palësh është një lajm sadopak i mirë sa i përket dialogut, sepse palët në të kaluarën shpesh refuzonin që të takoheshin me njëri tjetrin, apo refuzonin që të pajtoheshin për agendën, por se çfarë ka ndodhur në takimin tre palësh, akoma nuk kemi arritur të marrim vesh, vetëm se edhe ai takim ka përfunduar dhe tash po presim që të shohim a do të prononcohen për publik palët, a do të japin deklarata apo do të ketë edhe takime prapë gjatë ditës së sotme dhe çfarë do të thotë edhe lehtësuesi i Bashkimit Evropian. Gjithsesi, ajo që është diskutuar, nëse është për të besuar burimeve të BE-s, është rruga përpara në implementimin e obligimeve nga marrëveshjet e dialogut nga të dyja palët. Nuk është shehci se në të kaluarën edhe Bashkia Ndërkombëtare kishte shprehur pakënaqësi me faktin se palët nuk janë duke zbatuar obligimet e tyre dhe se procesi dialogut nuk është duke ecur ashtu siç ishte pritur. Pra do të shohim tash së shpejti, besoj, se çfarë ka ndodhur në atë takim tre palësh, cilat janë përshtypjet e palëve dhe çfarë qëndrimesh kanë pasur në to dhe çfarë do të ndodhë në të ardhmen. Po, Augustin, si pas informacioneve që keni, si kanë shkuar takimet mes kryenegociatorëve dhe emisarit Lajçak para takimit tre palësh, dhe në fakt, a prite që sot të ndodhte takimi tre palësh? Po, gjithmonë, Bashkimi Evropian thotë se a do të ndodhë apo jo takimi tre palësh, varet nga vullneti palëve për të takuar. Zakonisht ata kanë refuzuar që të takohen sepse nuk janë pajtuar as për temat që do të diskutoheshin në takimet të tilla. Për shembull, gjithmonë delegacioni i Serbisë ka insistuar që të diskutohet për themelimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe, ndërkohë që pala kosovare ka insistuar që të flitet për zbatimin e marrëveshjes së Ohrit. Dhe pasi që nuk janë pajtuar as për tema, nuk kanë ndodhur takimet e tilla. E pastaj secila palë ka akuzuar palën tjetër për mungesë të gatishmërisë që të takohen. Sot takimi ka ndodhur dhe kjo do të thotë se në takimet dy palëshe Lajçak ka arritur të bindë palët që të takohen mes vete, apo së paku ka arritur të ketë një kompromis rreth një, të them ashtu, plani të zbatimit të hapave që duhet të ndërmirren për të zbatuar marrëveshjet. Por gjithsesi pa i dëgjuar palët dhe prononcimet e tyre, nuk mund të themi me saktësi se si ka shkuar edhe ky takim. Po, dhe sa i përket kësaj, pra, çfarë është duke ndodhur me planin e sekuencimit të zbatimit të marrëveshjes që sapo e përmendët? Pra, ky plan marrëveshjes për të arritur një vit më parë. Në Korrik, me aq sa është bërë ditur, janë dorëzuar komentet e fundit mbi të. A mund të pritet finalizimi i tij së shpejti? Kjo varet së pari nga gatishmëria e lehtësuesit Lajçak që të merë parasysh edhe vërejtët që kishtë dhënë Kosova dhe nga gatishmëria e palët që ta pranojnë atë plan të sekvencimit, sepse që nga filimi që kur Lajçak kishte dalur me propozimin e parë dhe ku e kishte vendosur në rend të parë obligimin e Kosovës për të themeluar asociacionin e komunave me shumicë serbe e pastaj pikat tjera do të pasonin, Kosova i kishte refuzuar një çështje të tillë. Tash, nëse kanë arritur të avancojnë në këtë drejtim apo jo, do të shohim së shpejti, por gjithsesi synimi është që të ketë pajtim për këtë dhe të nisë zbatimi, sepse Bashkimi Evropian, por edhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe vendet e Kvintit dëshirojnë që me urgjencë të nisë zbatimi
i marveshjes. E në anën tjetër, nuk kemi parë gatishmërin nga pala serbe, përkundrazi pala serbe disa herë shprehur se nuk do të zbatoj pikat e marveshjes që kanë të bëjnë me suverenitetin e Kosovës dhe me anëtarësimin e Kosovës në organizata ndërkombëtare, përderisa të gjithë kanë insistuar që gjithçka duhet të nisë me veprimin e Kosovës, pra me themelimin e asociacionit apo me dërgimin e draftit të statutit për shqyrtim në gjykat kushtetuse. Tash, pra, do të shohim se a ka pasur apo jo avancim në të drejtim gjatë takimit të sotë. Me në anën tjetër, tashmë jemi në fund të muajt të tetor, Lajçak do të ketë mandatin edhe për rreth 3 muaj, dhe deri atëherë do të synon ai që së paku të ketë pajtim për atë sekvencim të hapave që duhet pasuar në zbatimin e marrëveshjeve. Por, kemi parë edhe në të kaluarën se sa herë që ka pasur dështime, palët ja kanë bartur përgjegjësinë njëra tjetrës, ndërsa Bashkimi Evropian ja ka bartur përgjegjësinë të dyja palëve dhe kështu kemi mbetur në duke përcjellur dialogun i cili nuk ka shënuar hapa përpara drejt zbatimit të obligimeve që kanë dalur nga dialogu. Po, dhe me që përmendit po ashtu që emisari Lajçak është në përfundim të mandatit të ti, atëherë, çfarë mund të ndryshoj me largimin e ti dhe marrjen në ndërmjetësimin të dialogut nga udhëheqja e re dhe në fakt ku ka mbetur procesi i dialogut tani? Procesi i dialogut ka mbetur aty ku ishte para më shumë se një viti, pra kur palët u tha se janë marrë vesh në kuadër të dialogut për marrëveshjen që quhet marrëveshje për rrugën drejt normalizimit të raporteve. Serbia së pari refuzoi të nënshkruaj, pastaj dolën me prononcime se ata as nuk e kanë pranuar marrëveshjen si të plot. E BE-ja insiston se marrëveshja duhet të zbatohet në tërsi, pa dallim, dhe është edhe ligjërisht obliguese. Këtu kemi mbetur në atë interpretimin e obligimeve të palëve, dhe tash unë nuk pres që strukturat e reja të Bashkimit Evropian të kenë ndonjë ndryshim sa i përket përitjeve të tyre. Mund të kenë ndryshime më shumë për mënyrën se si do t'i qasin dialogut, por nuk do të heqim dorë nga ajo që është arritur deri me tash në dialog. Prandaj, kushdo që të jetë pasarsi Lajçakut, së pari duhet të para do të ketë apo jo fare pasarsë, do të duhet të insistoj në zbatimin e të gjitha obligimeve që palët i kanë marrë deri me tash në procesin e dialogut, e më pas të shihet edhe si mund të arrijet ajo marrëveshja e fundit, përfundimtare, gjithë përfshirëse, sepse kjo është vetëm një rrugë drejt normalizimit të plot, po jo marrëveshje për normalizimin e plot. Dhe kjo prapë do të varet më së shumti nga çështja që do të ketë përfaqësuesa e lartë Kaja Kallas, kur ajo të konfirmohet dhe të nisë mandatin së bashku me Komisionin Evropian. Atëherë do të shihet se cila do të jetë çështja e re. Pra, prap mund të ndryshoj çështja, po jo dhe heqja dorë nga insistimi në obligimet që kanë marrë palët në dialog. Po, ditëve të fundit kemi parë që në Kosovë e Serbi kanë qëndruar emisare diplomatë ndërkombëtar, të cilët kryesisht kanë diskutuar për vazhdimin e procesit të dialogut. A pritej që të paktën pas këtyre takimeve Kosova dhe Serbia të tregoheshin më konstruktive? Janë disa arsye pse Kosova dhe Serbia duhet të tregohen konstruktive që nuk kanë të bëjnë vetëm me dialogun. E para është, si që keni parë dje, është miratuar vendimi i Komisionit Evropian për të pranuar agendat e reformave të Kosovës, Serbisë dhe disa vendeve tjera. E fjala është për pagesa që të vinë Kosova dhe të përfitojnë mbi 800 milion euro, Serbia mbi 1 miliard, dhe ato pagesa kushtëzohen edhe me sjelljen konstruktive në procesin normalizimit të raporteve, përfshirë edhe në zbatimin e obligimeve nga dialogu. Po që palët nuk sjellën në mënyrë konstruktive, atëherë Bashkimi Evropian mund ta shfrytëzojë këtë për të mos bërë pagesa dhe për të sankcionuar në këtë mënyrë palët. Prandaj kanë interes që të tregojnë konstruktivitet. Në anën tjetër, Serbia është në pritje edhe të hapë pjesë disa kapitujve në procesin negociator. Prandaj, edhe nëse nuk dëshirojnë të marrin përgjegjësi për të zbatuar pikat kryesore të marrëveshjeve, sigurisht palët nuk dëshirojnë që të lëjnë përshtypjen që ato janë përgjegjëse për dështimet e dialogut. Prandaj edhe besoj se ka një pritje që tashetutje të ketë një sjellje pak më konstruktive nga të dyja palët. Po, Augustin, t'i kthejmë edhe njerë planit të rritjes në Kosovë, zyrtar të lartë institucionali insistojnë se nuk do të ketë pengesa në përfitimin e fondeve nga ky plan, dhe cilat janë arsyet, si mund të ndikoj një mos progresi mund shumë në realizimin e këti plani?
shumë thjesht, kushtzim specific për Kosovën dhe Serbinë, është angazhimi konstruktiv në procesin e normalizimit të raporteve. Nëse do të ketë raportime nga shërbimi dhe primit të jashtëm, se Kosova dhe Serbia, apo Kosova, apo Serbia nuk janë duke u sjellur në mënyrë konstruktive, atër kjo do të jetë një arsyetim për të mos bërë pagesat, sepse është kusht. Pra, në rast se nuk do të ketë sjellje konstruktive, mund të mos ketë pagesa, por në rast se do të ketë sjellje konstruktive, atër pagesat mund të vinë. Dhe ky kushtzim është shumë i qartë dhe është përmendur disa herë nga zyrtarët e Bashkimit Evropian. Po, dhe kur flitet për dialogun, gjatë gjithë kohës përmendet edhe obligimi i Kosovës për ta formuar asociacionin. Pse Kosovës vazhdimisht i përmendet kjo marrëveshje? Edhe ne kemi bërë disa herë këtë pyetje, sepse është, si pas tash po flas me argumentet e Bashkimit Evropian, është një obligim që Kosova ka marrë para më shumë se 10 vitet dhe është konfirmuar në kuvendin e Kosovës me shumicën e votave të deputetve, dhe ky është një obligim tash edhe ndërkombëtar i Kosovës, por edhe obligim i Kosovës si pas ligjeve vendore. Prandaj, insistojnë që Kosova të zbatojë atë për çka e ka marrë obligimin. Pa ka rëndësi se kush ka qenë në pushtet atëherë, kush është sot, por obligimet e Kosovës mbeten, së paku në kuptimin e bashkisë ndërkombëtare, prandaj është edhe ky insistim. Në anën tjetër, Bashkimi Evropian thotë se disa pika të marrëveshjes mund të zbatohen me vendime politike, pra nuk duhet shumë kohë që disa pika të zbatohen. Por themelimi i asociacionit është një proces, e ai proces diku duhet të fillojë. Dhe kur të fillojë ai do të zgjas, sepse duhet të kalojë përmes gjykatës kushtetuese, përmes draftimit, përmes miratimit të ligjeve dhe prej nisjes së procesit e deri te përfundimi i procesit do të kalojë një kohë. Prandaj thonë se insistojnë që ky të jetë hapi i parë në procesin e zbatimit të marrëveshjes, sepse edhe marrëveshja e fundit ajo e Ohrit përfshin në vete edhe obligimin për të zbatuar të gjitha marrëveshjet e mëhershme përfshirë edhe atë për asociacionin. Po, dhe a u sqarua deri më tani se çka ka ndodhur me letrën e Bernabicit dhe si mund të vazhdohet dialogu pa u sqaruar kjo çështje? Kjo nuk është sqaruar, unë nuk e kam të qartë as vetë, në fakt e di për mbajtjen e letrës, e kemi botuar në website-in e Kohës, i kemi botuar dy letra, sepse ajo kishte dërguar edhe një letër pak të ndryshuar, por gjithsesi në letrën e dytë po ashtu kishte mbetur porosia e Serbisë se ajo nuk do të zbatojë pikat e marrëveshjes që kanë të bëjnë me sovranitetin dhe integritetin territorial, antarësimin e organizatën e Kombeve të Bashkuara dhe agjencitë e OKB-s, si dhe se Serbia vazhdon ta konsiderojë Kosovën si pjesë përbërëse të Serbisë. Nga këto Serbia nuk ka hecë dorë. E tash Lajçak një herë ku ka qenë në Prishtinë ka thënë se letra është tërhequr, më vonë është thënë nga burimet nga Kosova, nga zëvendës kryeministri Bislimi, se ati është thënë se tërheqja e letrës është në vazhdim e sipër, por nuk kemi marrë ndonjë konfirmim se letra vërtet është tërhequr pos deklaratës publike që ka bërë për këtë Miroslav Lajçak. Po, përveç takimeve në nivel të kryenegociatorëve, nuk kemi parë takim të nivelit të lartë. Kryeministri Kurti ka parashtruar disa kërkesa si kusht për këtë takim, e të njëjtat i ka përsëritur edhe sot. Çfarë mund të ndryshojë situatën aktuale të zhvillimit të dialogut në nivel të kryenegociatorëve e jo në nivel të lartë? Çka do të ndryshojë? Takimi nuk ka ndodhur për shkak të tre kushteve që ka përmendur kryeministri Kurti. Dhe Josep Borrell, përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri, ka konfirmuar se Kurti e ka kushtëzuar takimin me Vučićin herën e fundit me këto tri kushte. Ato kanë të bëjnë edhe me dorëzimin e Radojčićit në Kosovë, por edhe me dy kushte tjera që ka përmend Kosova. Tash unë nuk pres që Kurti, që ka insistuar në këtë, para se të zhvillohen zgjedhjet në Kosovë të pranojë që të takohet pa u plotësuar ato kushte. Në anën tjetër, edhe Borrell është në fund të mandatit të tij, ndoshta i kanë mbetur edhe vetëm disa javë, dhe vështirë që ai do të insistojë në një takim që do të mund të dështonte përsëri, sepse kur thirrën takimet Kurti Vučić,
gjasa që të kenë sukses, ato takime janë më të vogla, se sa gjasa që takimi të jetë një dështim total. Në anën tjetër, do të kemi strukturat e reja në Bashkimin Evropian, përfaqësuese e lartë Kaja Kallas do të zaventsoj Borelin, dhe ajo besoj në fillim të mandatit do të bëjë tentime për të komunikuar me palët dhe ajo do të jetë në pozitë për të ftuar kryetarët apo kryeministrat e vendeve që janë në dialog. Lajçak nuk është nikoqeri takimeve në nivel të lartë, ajo është vetëm lehtësues për dialogun në nivel të kryenegociatorëve, sepse dialogu në nivel të lartë mbetet gjithmonë kompetencë dhe përgjegjësi e përfaqësuesit të lartë. Pra, për mendimin tim, nuk mund të shohim ndoshta takim të tillë para se të merë postin Kaja Kallas, post nëse do të ketë vërtet ndonjë lëvizje me insistim të fuqive të mëdha siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania, Franca dhe vendet e Kvintit. Nëse ato do të insistojnë dhe nëse kanë ndonjë shajse se Beogradi është i gatshëm që të përmbush disa kushte dhe disa kërkesa edhe të Bashkisë Ndërkombëtare, sidomos kur është në pyetje përgjegjësia për sulmet terroriste në Bansk, atëherë edhe mund të ketë, por unë nuk pres që kjo të ndodhë në muajt në vijim, para se të fillojnë mandatet e zyrtarëve të ri të Bashkimit Evropian. Po, dhe çka tregon kjo pra për ecurinë e takimeve, mungesa këtyre takimeve për ecurinë e dialogut, pra ndërmjetësues vazhdon të jetë Lajçaku? Po, Lajçak vazhdon të jetë ndërmjetësues me mandatin që ka deri në fund të muajt janar. Pastaj, duhet Kallas të vendos a do të ketë apo jo pasardhës të Lajçakut, nëse po, kush do të jetë ai dhe çfarë çasje do të ketë në të ardhmen në dialog Bashkimi Evropian. Por mbetet shumë e rëndësishme të shihet se çfarë çasje do të kenë edhe Gjermania dhe Franca, të cilat kanë qenë përpiluese të kushteve për të arritur atë marrëveshjen që ishte arritur në pranverë të vitit 2023. Dhe nëse ato lejojnë që të ketë luhatje nga ana e Beogradit, dëshirojmë vetëm pjesërisht të zbatojmë marrëveshjen e jo në tërsi, atëherë dialogu do të vazhdojë të jetë ashtu siç është deri më tash, dialog pa fund dhe pa rezultate konkrete. Por nëse do të ketë ndonjë ndryshim në çasjen nga ana e Bashkisë Ndërkombëtare, sidomos nga ana e fuqive të mëdha, atëherë edhe mund të ketë kthesë në dialog dhe vërtet të fillojë zbatimi që do të çonte deri te përmirësimi i raporteve mes Kosovës dhe Serbisë, sepse vetë fakti se raportet në këtë moment nuk janë as normale, dëshmon se dialogu deri më tash nuk ka pasur sukses. Po, t'i kthejmë edhe njerë çështjes agendës dhe reformave. A është qetësuese për ju dallimet që në agendën e reformave janë parë sa i përket ndikimit të këtij plani të rritjes në drejtim të antarësimit të Kosovës krahasuar me vendet e tjera të rajonit? Për shembull, në atë të Kosovës, çështja e antarësimit përmendet në baza të përgjithshme në dy vende, për dallim nga vendet e tjera që një term apo një synim i tillë pra i antarësimit përmendet deri në 8 herë. Po nuk shoh asnjë gjë të çuditshme këtu, sepse Kosova nuk ka status kandidati, ka aplikuar për antarësim në BE, nuk është marrë parasysh aplikimi Kosovës, dhe prandaj edhe Bashkimi Evropian në aspektin formal nuk mund ta përmend Kosovën në këtë drejtim, pasi që nuk ka status kandidati, përderisa vendet tjera janë me status të kandidatit dhe në proces të hapjes e mbylljes së negociatave në disa kapituj. Përderisa Kosova të mos ketë statusin e kandidatit, atëherë edhe çasja do të jetë e tillë çfarë është. Nuk është e drejtë ndaj Kosovës, por është një realitet në çasjen e Bashkimit Evropian. Dhe për ta ndëlidhur këtë me dialogun, a ka më ndonjë momentum ku BE-a mund ta shfrytëzojë për ta ndryshuar çasjen ose për të ofruar palëve ndonjë zgjidhje tjetër e cila do t'i parafronte qëndrimet në dialog? Unë nuk shoh që do të ofroj ndonjë zgjidhje tjetër, mund të ofroj ndonjë marrëveshje të re e cila do të ishte më e fuqishme se ajo që është tash, por jo duke hequr dorë nga përmbushja e obligimeve që palët i kanë marrë në këtë moment. Pra, zbatimi i obligimeve që nga fillimi i dialogut e deri më tash do të jetë në kontinuitet, ndërsa do të synohen edhe marrëveshje të reja. Por nuk mund të ecë drejt marrëveshjeve të reja pa u zbatuar ato që janë tash në fuqi dhe që palët nuk po i zbatojnë. Po, Augustin, faleminderit shumë për të gjitha këto informacione. Ju faleminderit po ashtu. Të ndëruar shikues, këtu e përfundojmë edhe bisedën me korrespondentin e